ka thonë gjumi mbrëmë vlasë, këta kuramë ndje keni net, keni kajqë. Pas publikimit përgjimeve, nga gazeta Gjermane Bild dhe Zëri Amerikës, ka reaguar prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda. Për mediat, thuhet se faktet e publikuara dëmtojnë rënd vijimin e hetimeve, ndërsa pranohet se ka nisur një proces për shitblerjen e votave. Gjatë hetimit të procedimit penal janë konstatuar të dhëna për dyshime për përfshirjet përfaqësuese vendor të subjekteve të ndryshme politike të gjithë spektrit politik, në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017 në qarkun e Durrësit dhe të Lezhës. Ju bëjmë dije se për ushtrimin e ndjekjes penale të këtij procedimi penal për shkak të kompleksitetit të tij, janë ngarkuar 3 prokurorë dhe 10 oficerë të policisë gjyqësore, të cilët po vijojnë kryerjen e veprimeve hetimore në dinamik. Edhe prokuroria e përgjithshme reagoi duke shprehur indinjim për publikimin e përgjimeve, madje duke u shprehur se disa prej prokurorëve veprojnë për interesat vogla personale dhe bëjnë pazar me çdo dosje penale duke kontaminuar opinionin publik me informacione të pahetuara dhe të paverifikuara nga ata vetë, si autoritete përgjegjëse për hetimin dhe verifikimin e tyre. Mëtej në deklaratë thuhet se ka filluar një verifikim administrativ i mënyrës se si kanë lëvizur si ditë dhe dividit, si dhe çdo material tjetër përgjimi, nga zyra e përgjimeve në prokurorin e përgjithshme në drejtim të prokurorisë së krimeve të rënda. Për të ndaluar rrjedhjen e informacionit të dosjes 339, dy prokurorët Vladimir Mara dhe Dritan Premçi kanë nënshkruar një urdhër ku ndalojnë publikimin e çdo lloj materiali nga dosjet, duke theksuar se do të procedohet çdo media që nuk e zbaton këtë vendim.